Një projekt që zbatohet në 14 shkolla të vendit po u tregon nxënësve shqiptar bazat e para të sipërmarrjes. Kemi përgatitur për kalendarin e Zlatatit dhe për veshjen nga Greqia e lashtë, nga Greqia antike. Në përputhje me motën tonë, e cila është jetojmë gjelbër, kemi materializuar krijimin e një sere që është aq sa praktike, aq dhe mjedisore. Disa, ku do ndërtohet sera? Dhe si do t'jetë në tarpën. Të mësuarit si sipërmarrje synon për shtatin e kurrikulave mësimore me tregun e punës. Ministri i Arsimit dhe Sporteve Lindita Nikolla në fjalën e saj teksoi se ky aktivitet në të ardhmen do t'i ndihmojë të rinj për një integrim më të lehtë në shoqëri. Këto kompetenca që ne shikojmë në një këtë aktivitet, por që do të kenë mundësinë t'i shohim edhe në aktivitete të tjera, para që është rëndësishme në atë që çdo ditë ndodh në jetën e shkollës, padyshim do të jetë një frymarrje re që prindrit kanë më shumë informacion, që prindrit kanë më shumë pjesë në vendimarrjen e jetës së shkollës, që mësuesit jetojnë realisht me shqetësimet dhe problematikat e familjeve nga vijnë këta fëmijë që janë nxënës të shkollës. Aktiviteti ka një rëndësi të veçantë pasi paratë mbledhura nga Panairi do të shkojnë për bamirësi.